ku kemi gabuar me ndërtime, sepse në vitet e fundit të shfolur për kaosin urban, ndërtime pa kriter, pa kufi, nuk futet dot as ambulanca, as zjarrfiksja, por edhe problemet e tjera që ju i dini më mirë deri tek materialet e ndërtimit. Shikon, ku kemi dështuar është pak të me gjerë kjo puna, domethënë, po unë mund ta trajtoj këtë punë në 3 linja kryesore, po themi. E para është zjarr bie edhe në Australi. Po kjo besoj se është një linjë që është trajtuar mjaftueshëm, domethënë, i pari i vendit edhe thot ditë për ditë. E dyta është kjo që më pyetet ju, domethënë, materialet e ndërtimit, po ligja projektet. Edhe për këtë mund të flas bolla. Filloj nga fasada e ventiluare, alumini, polisteroli, leshi gurit, leshi xhamit, lesh me qime, ku diu çdo gjë mund të flasë. Sistemi ka poshtë, domethënë është fjala më e përdorur në këtë 24 orët e fundit. Mirë, po edhe për këtë jam i bindur që në mos kanë folur, do flasin shumë pas mirë. Ka ndodhur këto gjëra, kështu që kjo është linja e dytë. Linja e tretë është të flasim çik për maskarallevun inxhinierik që ndodh në Shqipëri ditën për diell, për hen, për shi, për borë, për tërmet, për çdo gjë. Tash moderatori jeni ju, zgjidheni ju linjën domethënë për çfarë duhet flas. Unë mendoj se duhet flasim për këtë fundit. Po sigurisht. Ky është problemi. Është vërtet e puna zjarre bien në tërmete, bien në shira bien. Po pasojat nuk janë as i rëndë si Shqipëri. Ne kemi dështuar në inxhinieri. Edhe ky dështim na prek gjithë. Dështimi fillon me ditën e parë në fakultet dhe mbaron kur të therret hoxha apo prifti për të ikur. Është dështim total. Ne jemi lodhur me tërmetet, me përmbytjet, me urat, me rrugët, me zjarret. Çdo lloj gjëje që dështon në këtë vend. Flitet vetëm për ekspertizë. Shqipëria ka më shumë ekspert se sa njerëz normal. U lodhëm me këto. Nuk ka nevojë fare për ekspert, ka nevojë thjesht dhe vetëm për disa inxhinierë që bëjnë punën me seriozitet. Ai projekt është bërë nga inxhinier shqiptar. Ato ndërtesa që ranë në Durrës janë bërë nga inxhinier shqiptar. Ato rrugë që bien janë bërë nga inxhinier shqiptar. Ai Durrësi që u mbyt është bërë nga inxhinier shqiptar. Gjitha i kemi bërë ne, të gjitha kemi dështuar. Dhe dalim nga mëngjesi deri në darkë, përfshi edhe mua. Edhe japim konferenca shtypi se si do bëhet kjo punë. Tash kjo është një problem kompleks, duhet filloj ditën e parë në fakultet. Shqipëria është vendi i vetëm në botë që ka 15 vjet që nuk e jep titullin inxhinier. Nuk ka as edhe një institucion që jep titull në Shqipëri. Pra prej 15 vitesh nuk jepet. Nuk jepet titull inxhinier, nuk ka asnjë vend të dytë në botë. E po s'pate inxhinier, çfarë do diskutosh për produktin e inxhinierisë? Një kjo është, unë nuk kam thash, edhe prej angazhimeve nuk kam shumë informacion për atë që ka ndodhur. Në shtator të 23-shit, te stacioni i fundit i Tiranës 3, ndodhi diçka krejt ngjashme, po them me njëjtë gjë, ishte zjarr, ai dogji 7-8 kate, ky dogji nga 12 kate. Mbaroi zjarri, u fik zjarri ashtu partizançe, siç din ti bëjmë ne domethënë gjërat. U fik zjarri. Dakor? Do bëhet një ekspertizë. Kush e bën ekspertizën? 2 institucionet në letra më cilësore në Republikë. Instituti i Ndërtimit, Universiteti Politeknik i Tiranës, Fakulteti i Inxhinierisë Ndërtimit. Janë emra të përveçshëm këto. Janë emra të përveçshëm. Mos dalin na japin mend gjithë. Del raporti që e quajnë akt ekspertize. 48 faqe. 39 faqe fotografi, 9 faqe një artikull i marrë nga diku tjetër, i përkthyer si sytë vet, edhe i vendosur aty. Kjo i është bërë me dije institutit, edhe fakultetit, edhe universitetit,
së paku nga ana ime një 4-5 herë. Me email, me reagime në rrjete sociale, me shkrim në gazetë, me letër individuale. As se ka çaj kokën njëri fare. Fare. Ati s'kishte asnjë gjë, thash kishte vetëm një nën faq, ishte marrë një artikull, ishte kopjuar, ishte përkthyer si sytë vet, ishte vendosur aty. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me këtë. Do bëhet diçka e tillë, sepse aty do vej ose ndërtuesi, ose bashkia, ose prokuroria, ose institucionet tjera që janë të përfshira në këtë pikë. Edhe të kërkoj një ekspertizë, pse ka ndodhur kjo gjë, se gjëra ndodhin. Do hasemi prapë me të njëjtat raporte, me të njëjtat ekspertiza që kemi parë. Kjo është e gjitha. Unë mendoj mos merrem me zjarrin, është humbje kohe, duhet të ulemi të merremi me inxhierin në themel. Pra problemi është që prej 16 vitesh ata i kanë futur Chelsea-n e derisa ne nuk nxjerrim inxhinier, nuk nxjerrim dot asnjë raport të saktë, por do ta marrim nga Google Translate atje. Edhe përfundimi është që nuk do ta gjejmë asnjëherë shkakun. Jo, s'ka për të gjetur. Unë mund t'ju dërgoj, ju mund ta publikoni, është raport, është ngjarje pothuajse e njëjtë. E ndodhur para 3 viteve. Duhet të mësohen shqiptarët, shiko. Zoti Ball. Ti nuk mund të jetosh si shqiptar, të punosh si shqiptar, të studiosh si shqiptar, të projektosh si shqiptar, edhe të ankohesh se në fund nuk ke një fasadë norvegjeze, një zjarr fikës irlandez ose një pallat suedez. Shqiptarët do i kesh edhe ato. Po, reagimet pas zjarrit ju duke normale që pa dalë akoma ekspertiza dhe gjitha tjerat që pavarësisht si do jetë ajo, pra pa pasur një përgjigje. Kryeministri tha që është ndërtuesi ai që duhet ta bëjë edhe një herë. Normalisht ai është shpallur në kërkim. Pra, kjo pjesë e para dhe e dyta, edhe për sigurimin doja të pyesja. Si duhet funksionojë? Shiko. Ta nis me këtë fundit sigurimin, domethënë, një prej këtyre kompanive e keni fare për siguracionet që duhet për të marrë dëmin apo jo? Po, sigurimin e dëmit. Se thash, ka aq shumë ngjarje domethënë sa ne nuk i mbledhim dot. Ndodhi përmbytja e Durrës. Para sa u bën, se janë bërë as muaj domethënë se ne i kemi kështu, i kemi të shpeshta. E zë para e dyta të parën pa u mbyllur. Po, domethënë, edhe një prej, domethënë ishte aty shkruante si drejtuesi ekzekutiv, CEO, nuk e di se çfarë ishte në të vërtetë, edhe thoshte domethënë sigurojeni këto pronat. Edhe i bëra një pyetje unë, kam një tokë në Durrës, i thash ja 5 hektar, gjysmë 0.5 hektar. Nga nëntori deri në shkurt më është përmbytur 4 herë. Sa është kostoja e sigurimit? Nuk ktheu përgjigje. Nuk mund të sigurohet diçka në avash. Shiko, po të flas vetëm për projektimin, zoti Ball. Ne jemi vendi vetëm në botë, po të filloj të numëroj unë ty aktorët që marrin pjesë aty si institucione. E u mbasin ndeshjen Bayern Real, domethënë. Po të vazhdoj edhe pak pastaj me këta që quhen ekspert, u mbasim edhe botrorin. Aq e gjatë është lista. Pra janë 20-30 institucione që kanë qenë dieni ose kanë firmosur edhe për atë pallat aty, edhe për kolaudimin e marrjen dorëzime e tjera të gjitha. Nga themeli. Ne para se të vëmë te kolaudimi marrjen dorëzime është brapa te projekti. Vetë Shqipëria ka një projektues më vete për zjarrin,